Shefja zyres së Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Apostolova, i a prezentoi qeverisë së Kosovës agjendën për rrugën evropiane. Apostolova u tha troç kabinetit qeveritar se rruga drejt BE-s nuk është e lehtë. Sipas saj, sundimi i ligjit ka nevojë për forcim të mëtutjeshëm. Pastaj, institucionet e sundimit të ligjit kanë nevojë për një forcim të mëtejshëm, në mënyrë që të bëjnë përparim në historinë e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Departamenti Special i Prokurorisë dhe Krimeve Ekonomike mbetet nevojë për të forcuar dhe besoj se gjërat e nevojshme do të jenë në vend deri në shtator. Tani, forcimi i konkurencës dhe investimeve në Kosovë është gjithashtu një shtyllë e eras dhe është çelësi për të kapur mundësitë e marrëveshjes së MSA-s. E kryeministri Ramush Haradinaj u zotua se Kosova është e përcaktuar për perspektivën evropiane. Zotim dha dhe ministra e integrimeve evropiane Dhurata Hoxha. Ajo tha se deri në fund të shtatorit agjenda evropiane do të përmbushet. Edhe reformat në shtylla tjera kemi marrë premtime dhe përkushtim që të gjitha do të miratohen dhe do të përfundojnë deri në fund të shtatorit, pra ky afat të cilin ne po synojmë që ta përmbushim komplet të gjithë erën. Me këtë përkushtim, ne do të arrijmë që afatin e shtatorit ta zëm dhe që agjenda evropiane reformave të përmbushet. Ndërsa ministri i drejtësisë Abelard Tahiri tha se prioriteti i kësaj ministrie është fuqizimi i prokurorisë speciale, ku do të rritet numri i prokurorëve. Po ashtu, falë mbështetjes së ministrit të financave, jemi në rekrutim të 39 gjyqtarëve të ri. Këshilli gjyqësor, domethënë, është në rekrutim të 39 gjyqtarëve të ri. Këta gjyqtarë në mas të madh do të fokusohen në gjykatën themelore të Prishtinës, sepse gjykata themelore e Prishtinës është gjykata më e ngarkuar realisht në Republikën e Kosovës. Dhe do të kemi prioritet pa dyshim. Ajo që ka qenë prioritet i ynë, po ashtu dhe fuqizimi i prokurorisë speciale, edhe me prokurorë të ri.